Ne falem dorim pravno gdje što hoću se ne spore kad bismo mi mogli te pacijent pjesa na čuna da to da se on tu ne falem dorim večan skona da por hođene došao eto do rura por cijet ne cili vjen ga ferizaj hođene došao do rura rasim hođa se ne hođe da mi se prune zoti. Aleikum selam ورحمه الله mirë se vjen. Përshëndetje për ju dhe të gjithë shikuesit tan ku do që na ndiqni. Kur kemi zgjedhë temën ka dukur pak interesante do të duket edhe publikut. Do të flasim për një lloj tjetër të hajdutëve ose hajdutët bashkohor, të cilët po vjedhin më të rëndësishme për jetën tonë, kohën. Çfarë është për ju? Mirë, faleminderit edhe një herë. Në emër të Allahut fillojmë prej ti ndihmë falë kërkojmë. Për shëndetit lëvdatat Muhammedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Edhe një herë i përshëndesim të gjithë shikuesit tan, kudo që janë, kudo që ndodhen, duke lutur Allahun e lartësuar që të kalojnë çaste të këndshme. Me ne të përfitojnë nga ajo që dëgjojnë prej neve, po dhe ne të përfitojmë gjithashtu prej asoj që i themi, dhe të ndahemi të kënaqur. Mbi të gjitha, Allahu të jetë i kënaqur me atë që e themi dhe atë që e dëgjojmë. Nuk e di, është problem më liru prej hajdutëve, sepse kështu historikisht hajdutët ka qenë pjesë e jetës së njerës. Mirë po, është interesant që hajdutët ose hajninja në gjatë historisë ka kalu në për fazat të ndryshme dhe format të ndryshme është apliku. Thonë, ajnit klasike ose djetra janë të njura, që së të të nalëmi shumë dhe të. Mirë për ne kemi emërtuar temën hajdutët modern. Hajdutët modern për dy arsye. Arsye e parë, sepse ata hajdutët do t'jenë. Më thonë, pavarësisht, se si na ofrohen neve ose me çfarë ngjyrimi çfarë ngjyrimi morën ata prapë mbeten hajdut. Kjo e para, e dyta për ta zgjuar kurreshin dhe për ta ngrejë ndërdijen, po edhe ndërgjegjësimin e njerëzve se vazhdojmë të kemi rrezik nga hojnat modern të cilët sipas perceptimit ose definicionit klasik nuk është hajni, mirë po si pas këndvështrimit, Islam është hajnia dhe më e madhe se hajnia klasike. Andaj, dallimi në mes hajdutëve klasik dhe hajdutëve bashkohor ose modern, është se hajdutët klasik, kur kanë dashur me i vjedh dikuj diçka, i kanë marrë dhe mua e kanë lënë pa ta. I kanë vjedh makinën, i kanë vjedh ndonjë alet, i kanë vjedh diçka ose kanë vjedh ari, argjent, kanë vjedhë më djedhë dhe para, dhe nuk i ka gjithë më ato pronari i qynë. Ose thjesht i kanë marrë ato, ndërsa hajni modern nuk ti merë këtu. Ose hajduti modern nuk ti merë këtu. Mirë po qka i bën jo funksionale këto gjërat të cilat i kosënim për me i marrë për neve dhe me i vjedhë, i bën jo funksionale për neve, ose nuk përfitojmë për tyre. Do mon ato në ambesi neve, mirë po bohën jo funksionale, ose nuk e kryin funksionin që do të me kry. Shembull, konkret, e kemi hajdutët e dëshirave. Të po, në e vjedhin dëshirat tona, ne i kemi ato mirë, po nuk mundemi e realizu për arsye se ka ndërhy dikush në jetën tonë në formë të hajnisë dhe për në e vjedh dëshirat, s'po, nuk po mundemi me i realizu dëshirat e tona. Pastaj, hajdutët e kohës, po në e vjedhin kohën tonë dhe po në e morën që është gjëja ma e vlefshme, ose për i gjërave më të vlefshme, më të shumëshme, po në e vjedhin pa e vrejt. Ne kemi kohën, jetojmë me te. Mirë po e bojnë kohën për neve jo funksionale, ose dhe më thonë ne po e kalujmë këtë kohë duke mos kryjnë do një funksion të rëndësishëm vetëm se kur të shohim që ka kalu një kohë e gjatë. Dhe më thonë këtë formë dallon hajnia klasike, ose hajnia moderne për asoj klasike. Pastaj gjithashtu, i ndëruar shpëtim edhe ju të gjithë që përna për cjellni, njerëzit kanë qenë vazhdimisht vigilant për më urujt edhe me i marë mosët preventive nga hojnat të mund të hajnive klasike. Edhe për ata gjërat me vlerë, gjërat e rëndësishme i kanë rujt mirë dhe i kanë rujt në vende që nuk mundet me mri dora e hojnit. Ndërsa sot, gjërat që i kemi me vlerë dhe më rëndësi, funksionin e të cilave na e vjedhin njerëzit ose hojnat, njerëzit nuk janë të kujdesshëm ndaj rujtjes së tyre. Sikur se i përmendu më herët, po në gjithashtu dhe shembull tjetër është, po na e vjedhin edhe familje, po na e vjedhin edhe fëmijët.
Nërsibin atë. Para i vjedhin fëmijët, më thonë, s'është ma i fëmija jonë, jetën me neve, jetën shpetun, mirë, për s'është fëmija jonë. Më thonë, nuk është me ndjenja joni, nuk është me, me bashkë rendim, me bashkë punim, është nervoz, dhe më thonë, realizën kërejt agenda edhe dëshira tjetër kujt dhe jotë të prenderve ose atyre që i ka në shtëpinit. Dhe më thonë, qka? Na e lonë neve fëmijën? Ose po na e lon kohën, mirë po po na e vjedhin funksionin e këtyre gjërave të jetë të vlefshme, që shumë prej njerëzve nuk janë të kujdesshëm. Do të thonë djalin e ka të shtëpia, kohën e ka përpara, pastaj i realizon disa dëshira dhe disa çefe, të cilat do të thonë i duken normale. Mirë po, kur hyn pastaj me analizu, se shumë gjëra i imponohen këtina, këti personit, për shkak të shijes që mbretron, ose për shkak të dëshirave që mbretrojnë, ose janë trend, ose janë mod, ose për shkak se fëmijët kanë hy në një botë krejt tjetër, që dirigjohen nga dikush tjetër, odhëzohen dhe frymëzohen nga dikush tjetër, veprojnë me direktiva të dikuj tjetër, ndërsa ne vetëm jemi akter që shikojmë. Edhe i shikojmë qka, që po na i vjedhin këto gjëra teje të çmueshme. Dhe shumë të vlefshme. Por kjo, do shta si hyrje se i përket asoj se çfarë, pse kemi zgjedhur këtë temë dhe çfarë e dallon këtë hajnin modern që po e tham, ose hajdotët moderne. Për materialin hoxhi më bë marak që po na vjedhin. Po pse këtë pjesën shpirtërore, edhe sytysh, i na bosi rrafsh. Do të thonë, a ka dikush që pranë derës, së oborrit, e lën arin, argjendin ose parët? Ja, du të me qonë bank, e me siguru mirë, pas taj me pasfor dhe me kode që së mundet me i kërkosh, pëse? Sëpse janë të rëndësishme. Mirë, ndërsa a i shkon mendja dikujt, ose për mësme exageru shumë, mon shumë kujt nuk i shkon mendja se ku porrin fëmija i ti. Fëmijin e kalon për anderës. Kush dënë që kalon atë pare i thot një fjalë, ndikon në ndjenjet e ti, ndikon në ndërtimin e ti, në zhvillimin e ti. Pastaj në servohen programe, debate, diskutime të ndryshme, diskutime të cilat s'ja vlejnë me i dëgju, e lejmo na më umorë me tu, me hargju ku, me hargju ndjenja. Më në keqka, më honë, në e vjedhë kohën pas gjitha këtyre diskutimeve, debate ose emisioneve, të cilat në servohen, del njëri ju i thimë shpirtresht, i lodhën, i hargjum nga ndjenjat, nervoz të cilën nuk ka mujt me nëzirë gjatë këtyre debate ose këtyre emisione, pastaj këtë nervoz e nëzirë të këtë njerëzit të cilët janë më pafajshë. Sa i përket shkaktimin soj nervoze, edhe nëzirë nervoze me fmit, nëzirë në shtepe, me grua, pastaj ose gruja me burin, në kështë të mërat. Pse? Sepse njëri ju sa i vlerëson në gjërat qa që dhe lodhët për me i rujtët. Shembul thjeshtë, nëse dikush e ka një kujtim të babës që e ka dasht shumë, qofë një ura të urat e vjetra që kanë qenë, ose një shenjt babës, të përto, ku me di që ka me i dhonë ati, së është të se jepë, për arsye se i do këtë cikur po e jepë babën edhe njerë, të cilin e ka dasht shumë, që së është me vlerë, edhe e runë dikon, nuk e ndrën, nuk e jepë kërkujt, nuk e ndrën për asin shmim, nuk e shetë, pëse se së është me vlerë, mirë, e kur vlerësohen gjërat kështu, kur vlerësohen se janë të vleshme, atëherë edhe lodhët për me i rujt ato. Pastaj, mund të, do më pauzë gjatur shumë, me hynë për shembuj konkret, sa i përket vjedhjeve që përnashkaktohen, o dhe hajnive që përnashkaktohen sot, e që janë shumë dhimshme, më të vërtet janë shumë dhimshme, mirë po që një pjesë e madhe njerëzë janë pakujdesme dhe i tyre. Për shambull, si shambull, prej formave të hajnis, është vjedhja e kohës që e përmendë. Mirë, kur thejmë vjedhja e kohës, ti kush mërën me thonë, po mirë bëgja, qa që jemi të e shfrydzu kohën, qa që shumë jemi të e shfrydzu kohën, sa që nuk po bëjka me përcjel një debat, ose një emision, ose... Një futbol dyor. Një futbol dyor, ose diçka tjetër. Të mërën, qa që jemi të shfrydzu kënejna? Mi, pse po e lidhme në këtë formë? Të mërën, nëse jemi duke e humbur kënej, mështë e humbim dhe anej. Pastaj, nuk është vetëm kjo, sepse këto emisione dhe këto kanë kosto tjera, kanë kosto shpirtërore, sepse debatet e ndryshme, pastaj tonët, ngritja e toneve, pastaj forma, gjumha, kretë këto kanë kosto shpirtërore, sepse të lojnë gjurëm, si nuk je i knaqën, nuk je dakart me ato, e ke dëgju e ke përsjel deri në fund, nuk ke mujtë mi thonë asë një fjallë, asë një anit, asë tjetrit, edhe kjo dëmëhon pastaj nuk e ka vetëm kostën e kohës.
se valla na i mur një dy orë, shumë e dëgjum një debat, po, ma mirë shkonës me dëgjuhesh mirë, të thonë, një orë e gjysë, të më thonë, ty të ka lodhë nga nervat, të ka argju, edhe nga ndjenjat, edhe nga emocionet, ma të më thonë, një kërkes shumë elementarë, me tarë fëmija, dhe më thonë, babë, nesër e kemi këtë për shambull, në kërkohet në shkollë, mos jenë gjendje me ndru, i thonë, ik, largo, edhe i largën keq, pse? Sëpse i argju, i argju të dëgju një debat. Pastaj, kur jemi të koha, është e vërtet që nuk e vlerësojmë nësa dohet. Përgjësi njerëzit. Kështu e thotë dhe pejgamberi alayhissalatu. Mirë për pejgamberi alayhissalatu me thotë në një formë shumë interesante. Thotë dy gjëra, shumica e njerëzve. Këto hynë musliman, anti-musliman. Shumica e njerëzve humbin në tu. Qysh humbin? Është interesante përdor një shprehje kur njeriu humb në tregtin shit vlerje. Për shembull, e blen diçka në artikull, tu llogaritë se është i mirë dhe i del se nuk është i mirë ose nuk e ka çat vlerë. Ose e blen ma shtrajt e shet ma lirë. Kësa i thënë humbjen të rekti. E që të shpreje e ka përdur për Ambele Alehi Salatu Salam, të koha dhe të shëndeti këtë dy gjërat që thash, nuk i vlerësojnë shumica e njerëzve, ose jenë të humbër. E humbin të rekti në to, e që është koha e lirë dhe shëndeti. Koha e lirë dhe shëndeti. Që do të thotë se, ne ju përna thotë për Ambele Alehi Salatu, o njerës, ju jenin këtë botë me ditë të numruarë. Koha ju hecë, a ju hargjuhet. Të më thonë, jeni ardhë që me që të bot me fitu diçka shumë matë madhë, se kja jo është ahireti. E tash, nëse këto nuk është frizoni, të më nëse një dit nuk është frizoni, hajtë dhe sot, hajtë dhe nesër, hajtë dhe sot, hajtë dhe nesër, dit po palohen. Ndërsa jeta ju në është e mbarun, o do më është e përbën prej ditve. Kalën dita, kalën java, kalën muji, kalën viti, vjen momenti e dorëzojmë shpirtin. Çka bëm? Po e kam prit një ditë, më marr shanca. E kam prit një ditë, më marr shanca, mirë po që e merr vdekja. E për ato pejgamberi alayhi salatu selam thotë, njerëzit në këtë botë janë në një tregti të madhe. Cila është ajo tregti? Tregtia nga Allahu. Sepse Allahu po thotë, unë besimtarve ua kam blej pasuritë e tyre dhe shpirtat, domthon trupin e tyre me çka? Me xhenet. Do të thotë, ne jemi ardhur këtë botë me bëni tregti shumë të rëndësishme, ajo është që me fitu xhenetin. Qysh e fitojmë? Po nuk ka mundësi të e humb kohën. Nuk ka mundësi të e humb kohën, sepse ditët janë, qysh tash më herët ditët janë të numëruara dhe edhe afati që sa kemi me jetu në këtë botë është i kufizon. Pastaj shtoja kësaj lodhjen, shtoja kësaj punën, shtoja kësaj angazhimin, shtoja kësaj gjumin, shtoja kësaj kohë kret edhe ku jemi të lodh nga shëndetit smur, që jemi po thuj se jo funksional sa i përket adhorimeve kështu. Qa për ambetet pastaj? Edhe që pak kohë që e kemi në për debate, në për gjërat të pa dobishme, të cilat përveç që sfitojmë diçka prej tyre, edhe na shkaktojnë nervoz, na shkaktojnë lodhje emocionale, lodhje shpirtërore, gjitha këtu, edhe çfarë tregti jeti këtu. Pra ta pejgamberi alayhi salam, po e humbin tregtin shumica e njerëzve. E humbin tregtin sepse nuk dinë me bë tregti me kohën e lirë dhe me shëndetin. Po janë dy pasuri të mëdha, me të cilat Allahu i lartësuar po thotë ja ku i keni urdhënë hinin treg. Sepse tregu fitohet me çtu. Apo do me hin treg, sikur sot çu i përcjellin. Njerëzit, biznesmerët e përcjellin tregun, me çka hyjnë në treg sot? Vallai ky mall ban, ky nuk ban, ky shkon, ky nuk shkon. Ky ka dhëz, ky nuk dhëz, ky u kon nikuk, ti ka kalukuar mirë. E Allahu po i keni një dy artikuj që kur nuk ju del, boda, ajo është koha e lirë, edhe është shëndeti që jam ka dhënë Allahu lartësuar, urdhno hyni në treg, tregu është i hapur, kërkush nuk ta zën rrugën, as kërkush nuk të pengon, kret bota me shfrytzu kohën. Nuk është që ty pastaj të ngushtohet, rrethë më thonë, vallahi mos po me diçka me punu, për kundrazi. Mund sicili e ka mundësinë për me punu edhe me vepru, edhe kjo pastaj është që del dikush, edhe çka na e vjedh kohën, qoftë me misione joshse, qoftë me, do më thonë po flas me misione ose me programe, ose me diçka të cilat nuk janë të ndaluar në sens, po sfitojmë kur gjopë për tyne. Çka nëse kësaj i shtohet edhe diçka që është ndaluar. Për shembull, rëndohet puna. Po, çka shkon të rëndu? Do të thonë çka 2 orë, çka ke shikuar ti? 2 orë çka ke dëgjuar? Çka ke përfituar? Ndërsa Allahu i lartësuar thot, kujdes se gjuha, do të thonë goja, veshi syri dhe zemra, të gjitha këto kanë më pyet ditën e gjykimit. Po çka dëgjoj? 2 orë çka u lodh. Pastaj këtë e bën edhe më të e rëndon edhe më shumë. Edhe një element tjetër. Ajo është se njerëzit të cilët nuk meritojnë vëmendje, ne japim vëmendje. Sepse vëmendja sot është përmes viewsave, përmes lajkave, përmes këto mëdhen, dihet domosht çështat.
edhe çka, hajtë të shë çka po rrenë. A është fjallë e shumisës për njerëzve? Të mone, dhe që jo të rrenë, hajtë të shë çka po rrenë. Mirë, pse lodhësh me rrenën e ti për shumë? Ndërsa, njerëz të tilë, do të kishin vendin dikon mrapa. Mos me lodhë as familjen e vetë me ato prallë ose me ato fjallë që i thënë, e lemo me lodhë publikun e gjonë. Mirë po çka, të më thonë, na ja japim vëmendje natyre, edhe i bojmë të vëmendshëm, edhe më thonë i bojmë që ju kushtuhet vëmendje atyre, edhe pastaj bohen figura publike, pastaj bohen figura të rëndësishme, i diktoj njerëzve stilin e jetës, i diktoj njerëzve stilin e të folurit, i diktoj njerëzve, edhe çka, na silët, në silët model. Ndërsa, si kur të veprohoj me këta njerës, ose me programet të tila, ose me aktivitetet të tila, me thonë më mirë, me fjallën e Allahut lartësuar, ku thotë, u ibadur rahmani ledhine im shuna lë ardi hauna, edhe robërit e të gjithë më shërshmit. I ka përmend, nuk ka thonë robët e Allahut, po robërit e të gjithë më shërshmit. E ka përmu dhe emrin këto e rahmani gjithë më shërshmit. Thonë, robë i gjithë më shërshmit, o, ti du të me posë pëshirë, du të me posë pëshirë për vetën, mësë parë. Thotë, e cilë në tokë, qecë, jo kre lartë, jo me ndë më dhej. O i dha kha të behumul gjahilu në kaullu selam. Kur atyri u drejtuhën, ose ju flasin ignorantët, të cëllët nuk meritojnë vëmendjen e njerëzve, të cëllët nuk meritojnë as pak me dolën kryje, atyri ju thunë veç selam, selam. O man, etsës, s'kam që ka gjatë ju në matepër, s'kam që ka humbju në matepër me tyje. E si kur të aplikonin këtë ajetë dhe këtë porositë Allahut, edhe të gjithë ata të cilët nuk meritojnë vëmendje, të gjithë ata që nuk meritojnë me dalë në kryu, ose mu shërby si model, i jetës, i fjallës, i vejpras, ti këshmi thonë gjithë në selam, selam, si jam me ty, mos më hargja kuhën, mos më hargja ndjenjat, nuk ishin me e pushtu skenën, ose nuk ishin me dalë në kryje, të vëmendjes edhe pastaj mu servu si modele të jetës, si stile të jetës. Mirë, apo në ndodhë kjo, për një ndodhë shumicës, apo në e vjedhin këtë, për në e vjedhin. Të me thonë, ndodhë, unë ka ndodhë me dëgju vetë, disa herë. Thotë, e kom dëgju një debat, të ikon një ore, diçka, sen së mora vesh, pëse u lëdhe? Pëse u lëdhe? Pastaj, gjdo debat që bëhët, gjdo diskutim që bëhët, gjdo emision është për mu, jo. Bile pejambere, alehi sallatu selam, thot, prej elementeve që të regon se mund një musliman është i kapun mirë për feje, është kur i lenë gjërat që si për kosin e ti. Së është e jemi, së është fushë e jemi, së është përgjësi e jemi, së më lypë kush përgjësi për ta, o kry. Aj që paguat për ta, aj që e ka marë për si, për aj që është nga kumë këtë përgjësi, dhe ta kryin, së është e jemi. Kur ti vjenë rani përgjësi së teme, punës teme, profesionit teme, kry. E kjo është një prej formave të hajnisë, ose hajdutërisë moderne që në bëhët, e na e vjedhin kohën, ndërsa koha është jeta, ndërsa jeta është e jonja, është vetëm një. Allah, nuk në e ka dhëmë dy jeta. Hajtë një banë e provë. Kështë shpo delë, ta një dytën e banë mirë. Që kjo është një jetë? Karancinë në kohës është betu më dje pasha kohën. Pastaj Allah i lartësuar është betu në Kur'an, pasha kohën, pastaj kaptina e kohës, edhe shumë, ajetet të cilat edhe pse se përmendin kohën, e përmendin angazhimin e vazhdueshëm të besimtarit me punë të dobishme, që me mush kohën me diçka të dobishme. Unë kjo si shembull, edhe pse ka edhe shumë shembuj të tjerë që mund të mirën, edhe të trajtohen si hajni, edhe të akuzohen protagonistët e kësaj hajnie si hajnë të vërtetë, edhe pse ligji ndoshta nuk i kapet, nuk i dënon mirë, por duhet t'i dënojmë. Ligji moral po. Do na t'i dënojmë. Si e ti që ajë që, si po. Nëvan, e ti nuk je që që i vlefshëm që më morë mu e ma të vlefshme në teme. Shë që rrë ati ku je. Edhe une, mirë me ato gjërat e mija të rëndësishme. Unë kjo si, kjo si shambu, pas ta i kemi edhe shambuj, të tjerë besoj që do t'i shpallosim në vazhdim të emisionit. Mirë, do të betjeme prap të kohën, po ajo që ka njeve përna e bënd të jemi neglijent në dekos me gjithë këto vlera. Pse është një dërëm nuk përvedisohemi në endë. Pse s'përvedisohemi që kohën po shumë e vleshme, e përmendu me dhe vetë betimin e Allahot në nishë në kohën. Në kohë dhe gjitha gjerat tjera të dobeshme mirë, po koha, subhanallah, si kur do mohon gjerat e përdiqme që i ka besimtari, dhe në ti të përdiqme, nuk i vlerësën. Kur e vlerësojmë në shëndetin? Kur shkojmë spital? Kur shkojmë spital? Ho, po mirë të kushakon. Mirë, valoj. Mirë, kur e vlerësojmë në sigurinë? Do në sigurin kur nuk frikësohet për kujtu. Kur zotin arrujt në dodo në diqka, e rëzikme që së ndelë për i shpijes. Ho,
çfarë begatije pas me qenë? Usprovum. Usprovum. Me virus. Po pra, kur e vlerësojmë na harmoninë familjare, kur Zotin arruj del një fmi, edhe rebelohet, ose sjell belat të shpi, oh, po mirë pas me qenë. Hmm. Ajo është nimet, ajo është dhunti, ajo është begati. Mirë po, kur i vlerësojmë, shumica e njerëzve, i vlerësojmë kur t'i humbim ato. Ose, kur të ndodhë diçka, që i cenan ato, ose përkosesh nga privon për tyre, edhe nëse nga kthehen më avon. E kështë nga nuk duhet me prit së mundin për me thonë, o zot ty takon falenderimi që më ke dhonë shëndet. Edhe të kuha. Më thonë, haqë se dita e sot shme shkoj, po është dita e nesër. Allahu në Kur'an e përmend, në një ajet, thotë, ja, juha linsan, ma gharra kebi rabbi kel karim. O njeri, qka të ma shtraj tyje, që më konë neglijen dhe i zotit tanë bujarë. E ka shtri durët e mirësis, durët e pendimit, durët e mshires, qka të pengoj tyje, qka të shmongu prej kësojna? Ska përgjigje. Mi përthojnë djetarët, si kur të shpërgjigj, Allah i lartësuar këto, kish me thonë, butësia Allahot. Pse se Allah nuk e dënë njerin me njëherë në gabim. Si kur që është ndodhë, më thonë, me ligjet që egzistojnë në ligjet njerëzore, shkeljet në komunikacion, vjen dënimi. Shkelet në mos pagesa ose kështu, ose ndonjë vepër penale diçka, më njëherë pas ndënimi. E Allahu të lartësuar i bojnë gjunohë, i bojnë gjunohë, i bojnë shkelet ligjit ti, Allahu nuk i dënon më njëherë, i vënë. E që kjo vanes? Keq përdoret. Keq përdoret. Mirë. Atëse jemi të ri, koku. Atëse i vjen rani edhe kësaj pune, klirona njëherë për do obligimeve, i kam do detyrime, e ta gjeni punë të mirë, stabilizona, pastaj ta ndërtoj familjen, ta gjeni një nusët mirë, një gruët mirë, ose gruja desat martona, pas taj ndërtimi, këtu kësë nolën korë, kemi me vdek, kemi me dolë për kësoj botë, dhe kemi me ilonë për gjysë të kretë. Kemi me ilonë të pa kompletum me punë të shpijës, punë të biznesit, punë të familjes, kemi me ilonë të pa kompletum edhe fmitë. Qëka kemi me lypë, më këthuj? Pas taj, robë i rëgjion, kur ta shesë, se qka ka bo, sa kuaj ka shku, e sa ka hargju pa nevoj, këmë thonë, ozat këthem. Në alli amërë sali, hafi më të rektë, sepse do të punoj sa për më lashën të njotë. Lëgarit që është, të më honë, qëfar kërkese e ka, sa për më lashën të njotë do të punoj mirë, do më honë, s'ka më më këpëkuen. Sfadë Allah. Në alli amërë sali, hafi më të rektë, sa për më lashën të njotë, unë e ka më këtjena, a janë nga zhuma këte mu. Nuk e hupi kështë të kuhen. Kalla inna kalimatun hua kajlë. Allah e dhëtë kërë se si së ndodhë kërë. Kjo është fjallë. Mirë po, dhe me këthy... E dhënë që në trathojmë apet. Po, edhe me këthy njerën, prapa e vazhdo njëtën. Mirë po, do më thonë, ajo ankesa momentale e rubit është se une pse psova, sepse se pashtë në sfrizu kuhën. Kështë që i këthemë edhe njëherë, une kam e mbush kuhën temë komplet në aktivitete. Mirë po, s'ka, që është ashtë maherët, Allah nuk e ka dhënë dy jetë kërkujtë. Kujtë e ka dhënë dy jetë? S'ka, se më ka dhënë pejgamberve, se më ka dhënë njerëzve të mirë, njerëzve të dashur, s'na e pas neve. Një jetë është. Një jetë është këtë botë, një vdekje është këtë botë, një ringjallë është botën tjetër, edhe një jetë e amshueshme është botën tjetër. Ose lumturi të përhershme, ose dëshpërim dhe dënim përhershëm Zotin e rujtë. E tashi, Allahu po thotë që me ku, do më thonë me ditët që të cilat Allahu i falë çdo mëngjes, pse ne vjen ka udhëzu pejgamberi alayhi sallam me falendru Allahun sa herë që zgjohemi pe gjumit. Edhe me thonë falendrimi qoftë Allahut, i cili më ringjalli pasi isha i vdekur. Se gjom është njëri vdekur. Qka? Ma dhadhe një ditë, ma dhadhe një mundësi, të pendimit, të punës, të angazhimit, të vullnetit, gjithat mirave që mundet me i bo njëri. Mujna mos më qumë? Po mundet. Sa njëri karadhës të qumë? Edhe veç që do më nejë shumë e shkuj kemi marë për i shtratit edhe në varë. Disa vepra që ne do të shfrytëzonim në kuadrë të kohës, para se me unëzon me kohën ose para se me nëzon dhejtë. E kjo është ajo që e ka përmend pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin, që është i njoftun, në porosin e ti. 5 para 5-ve. Po, do më me shfrytëzu 5 gjëra para 5 tjera. Po, pse se jeta ndërën. Do më thonë, sot kemi shënet në isërës kemi. Sot jemi të lirë në isërës jemi. Sot kemi në isërës kemi. Do më thonë, njerëzit që e menagjojnë kohën, ata punëtorët, që janë strekna për kompanitë të ndryshme që janë strekte, thotë, sot e kam pushim, kumë po një farë planive dalë tikun. Të më qka, u mundu më shfrytëzu kohën, pa varësisht se për çështje dënjos, kësoj bote, kështu më radh, mirë po u mundu me bo një plan. E, për drejt sa jam i lirë, ta shfrytëzoj, i kom pas një 2-3 ditë pushim, e krejva qëta. Më nuk ka thonë, hape se i vjen e rani dikur. Pusham. Edhe këtu do më thënë, besimtari. Kur themi se ku është e vleshme, duhet me shfrytëzu kohën. A e ke shëndetin po? A ki ku?
për vepra, nesër ndoshta i vjen rani që nxihesh me punë, nxihesh me përgjësi, edhe namazet farze duhet me kry si shpejt e shpejt sepse të pret punë. Ndërsa sot e ke mundsinë me fal namazin kadër kadër, me fal namazet sunete, me fal nafile, me fal më tepër. Nesër i vjen rani që pas Ramazanit nuk mundesh me agjëru për shkak të punës ose mundime ose shëndetit. Ndërsa sot e ke mundsinë me agjëru dhe jashtë Ramazanit. Kjo do të thonë që me sigurisë e ka përmendur pejgamberi alayhis salam që s'ka mundsi njeriu në botën tjetër muslimani me kalu Siratin pa u pyet për pesë gjëra. Prej tyre, dhe vahon kuhën, qështë ka kalu. Pastaj kuhën, jetën, ndërsa ju që e përmendu në fillim, dhe vahon me shfrytzu 5 gjëra para 5 gjërave, me shfrytzu rinin para, pleqëris, me shfrytzu kuhën e lirë para, se mu angazhu. Gjithashtu dhe shëndetin, para së mundjes, pasurin para se, më u varfru. Gjitha dhe vahon këtu janë mundësi që ti ka dhënë Zotit, e shfrytzoj. To e ke mundësin edhe e shfrytzoj. Sa do vjetë paqem, kur po pyet epizodit po thot sigurisht pasi tu gjys ditë ose një ditë. Po. Interesant. Si sa po i shpejt. E përdej sa po i shpejt, atë rëdhë që të shpejtësi edhe që s'ka me kohën për jetë. Domethën kaq shkurt, po na duket neve, edhe mos e bë sabër në tomë punu. Po ne çmim domethën për diçka që kemi me fitu me to, që është shumë e madhe. E që është lumturia e përhershme, xheneti Allahu të lartësuar, sepse do të kemi shumë çka të flitet te koha, mirë po për mos mundol vetëm te koha, unë kisha pas shef me i përmend edhe disa lloje tjera të hajdutris ose hajnis moderne, e prej tyre është hajnia e shijes. Qysh e shijes. Mirë, sa njeri ka qef me vesh, në veshje të caktume, po, së është moda, së është trend, krejtë më keshi. Së rahatot në të. Së është rahatot. Se ka gollin e tjerëve. Ose, të më honë qka, tjerë përna e vjellin shijen të unë. Valla vë që ta i kësha vesh, po, krejtë keshi. Të këshyrin krejtë. Mirë, qarë, të më honë, musë po më lënë, shijen të me realizuar që la është normal edhe është shijen. Pastaj duhet me mbathje të cilat. Nuk jemi rahat, asë jemi komod në të, mirë po kështu e lëtë muta. Me modhë diçka që je rahat, nuk je si kletë në të, krejtë që ku njerëzit, këto modele janë të kalume. Që do të të qka, po në përzihen edhe në shije, edhe në veshje edhe në bathje. Pastaj në përzihen, ose në e vjedhin, edhe, do më përmes kësoj, pastaj edhe formën e tjetumit. Qka vozitë, do më thonë, së është kjo, sëtë për me vozitë. Pastaj qka, onë duhet me hynë në kredit, duhet me i borgjë, për me morë diçka, një makinë, ose një kërë, ma të shtrajtë, kështu, sepse, do më thonë, kretë njerës të më kishim. Së është muda, së është kuha, mi e pastaj borgjët, kush më morë me ato borgje, kush më morë me ato kredija, me ato rate, së është më rëndësi është njerëzit, me thonë, qka po vozit filani, qka po vesh filani, ose ku i ban pushimet. Sot dhe një pjesë e madhe njerës është bërë trend pushimi, shkon pushimi dhe të kur farë pushimi se kom bërë, kur farë si miknoqë, s'pak. Pse? Sëpse është bërë trend, do të me dalë dikun, kur djenë koha, edhe do të me hargju dhe pare, kalu e mirë, s'kalu e marënsi është që kur të kthejhesh, njerës mi thonë puhë, dhe unë e kom kalu pushimi, dhe unë kom posë pushimi. Që do të thotë kje? Kjo do të thotë po në e vjedhin shije njerëzit, as po e vrejmë këta. Ta shë lëgëriti, pejgamberi alayhi salatu wasalam, për shembull, i dërgumi Allahut. Shpesh i ka bo vakia që me shfrytzu si kafsh për transport, ose dhe për me hypë mbi ta, mushka. Mushka ka qenë kafsh, për mu posë bëgomari që është lahju në deruft, ma jollë se sa mushka. Për ndryshe në të kodë, kali ka qenë me famë, ose devja. Mi po pejgamberi alayhi salatu wasalam se ka posë as pak problem edhe në gomar me hypë, edhe në mushkë. Së pas ka qenë heq, Muhammed alayhi salam. Absolutisht. Tjenë heq, së pas ka qenë në tërë. Do më thonë më rëndësi, po pejgamberi Allahut, mirë po, do më thonë më rëndësi është une, mos me jesën kam këtë ras, për shumë të pejgamberi a.s. edhe më rëndësi është më ju të regu njerëzve që ato që e ke mundësin, që e ke që ta ka dhonë Allahut që ta shfrytëzoj, ajo është mundësi, ajo është risk, sepse njerëzit kur dolin jashtë shijes vetë, edhe me ja realizu shijet e tjerve, atëherë, sigur nuk pajtuhet me caktimin Allahut. Allah i ka ndarë riskët, do në dykon e ka po pasanik, dykon e ka po matë varfër. Dikujt i ka qu ma shumë, dikujt i ka qu ma pak, dikujt i ka qu shije më të mirë, dikujt i ka qu shije pak më ndryshe. Kështu që pajtohu me caktimin Allahot, edhe kështu dhe pejgamberi, alayhi salatu wasalam. Pastaj është rasti
interesant me Omerit edhe pejgamberit alayhi salatu sallam. Një ditë hinom kërkon leje Omerit për me hyrë te shtëpia e pejgamberit sallallahu alayhi wasallam. Kur hin shtëpi, pejgamberi ka qenë duke pushu, duke fjet, gjumi ditës, domthon mesit ditës jashtë, kur zgjohet, çka ka qenë shtrati pejgamberit alayhi salatu sallam? Ka qenë ai hasra. Domthon nuk e di a është e qartë hasra, mirë po ajo që marrohet fije, tash është me fije plastikës, on shumë e thjeshtë, bonë kina na përto me es zbothën, na duket të më thonë, diçka jo e mirë, ose gajbet. Ndërsa pejgamberi alayhi salatu wasallam shtrat e ka posë këte. Kur zgjohet, i zbulohet pak shpina për më bëra, pak të pejgamberi alayhi salatu wasallam. Vijat e hasrës e kanë bërë shpinën, Omer radiallahu anhu, nuk e ka posë zakat me i dorë luti letë ati. Këtu i ka dorë luti. Edhe i thotoj, dërgu me Allah, ti e pejgamber. Ti e me i doshë e Allah, ti e me flejnë kësi veni. E mbretërit që janë zulumqar, persian, e mbretërit romak, e me pos shtretër, da më thonë të but, e për jam vira lehi së thonë për me të regu Omerit radhjallahu anhu, Omer, mos lejo me ta vjedhë shijen dikush, mos lejo me ta vjedhë shijen, po jetoj e jetën tënde me shijen tënde. Ato Omer, lebret, lebe se në dynjo jemi udhëtar, shtratin e mira kemi me lonë, pas taj gjumin, një gjumë kemi e bërë, sikur aje, edhe pëse për jam vira lehi sëratu sëram, këtu përdojnë me aqetsu zemrën Omerit, mi për që tu janë musit e tuna. Muslakmo. Sigur po dënë me i thonë Omerit, që janë mundësitë të tuna. Kështu që kënaqëm me jetën tonë, edhe jetëje, jetën si pas e shijes o dëshires tonë, për deri sa nuk është haram edhe nuk është ndalume. Edhe u kryto, ju rafshu zemra Omerit radiallahu anhu, edhe e kuptoj që Allahu, kër e dënë për pejgamberin kaq shumë. Sigur tishin shumë të rëndësishme këtu, kishme ja mundësu një jetë ma loks. Mirë po pejgamberi alayhi salatu wasalam ka bo jetën normale, sikur se gjithë njerëzit e tjerë, edhe e ka bo si pas shijes det. Edhe na ka mësu me bo si pas shijes të. Ose me thonë pak më ndryshë, si pas mundësive të una. Ndërsa dikush na e vjedhë këtë. Edhe të jotë të me bo një jetë tjetër. Po s'kam mundësi jone, po të me marë të konë bërsh, po s'kam, në hynë bankë. Qka? Pas taj hymë kamatë. Ose ai që e ka pak dertin e kamot, ose pyetë ujën, po hoqë me e kam një dërte, e kam një zërë, po qëfar zërë e kive? Po do me shku në pushime. Ose du me bo darsmen, po me parët që i kam nuk po më mërin, duhet me bo darsmen pak më të mëhë. Mirë, kush po të me bo darsmen e 500 vetë, ose me 200 dasmurë? Bane me 100. Ama jo, se me 100, do thënë, nuk është darsmen, të keshin njerëzit, do të bo me 200. Mirë, kur të baj me 200, pas taj du të me hinë kredi. Se s'tje bërsh, pastaj kredija, pastaj do më në gjunohi i kamatës, pastaj borgjit me të ty, dorës më kalem. Shkojnë ata. Edhe qka e hargjojmë gjithë atë shpenzime për dorësëm, edhe shumica, jo shumica, po një pjesë e modhe qëtyre dorësëmëve të kushtueshme që janë shtrejta, po përfundojnë me ndamje shumë shpejt. Mas dhe muje e cinusja të shpia. Ose unë ndamë, pse, hargjimet. Po janë gjitha të argjime, shkun, leqë shkun, po shkun edhe keq edhe u dëshprun të gjithë, sepse ajo dorsëm, ose do më thonë ajo martes për shka u bunë, gjitha të shpenzime, dështaj. Dështaj gjithë investimi, hargjum pa nevoj, dëshprimi, lodhja, mërzita, që hargjum gjitha të, pse, sepse dikush në e vjedhë i shien, edhe në e vjedhë i dëshiren. Çka na e vjen dëshirën, sepse ne kishim dëshirën me boni dorsum, më të afërt, më të kufizuar, ja, mëse të kishin njerëz krejt, duhet më thirr kështu, duhet më thirr. Ju do të thotë se çka i kemi pastaj na dalin edhe këta, hajdut, të cilët na e vjedhin dëshirat e tona, na e vjedhin shijet e tona, edhe nuk na e lën, domon na hyn jetë neve. Edhe nuk na e lën me jetu jetën tonë. Çka është interesant këtu shpëtim dhe ju të ndëruar. Kur baba, prindi, nana se baba, ose një dashamir, i flet të rijut, djallit vajzës, me një herë të pëmë dërhin. Lem të bëj jetën teme, djallit se vajzë. E kam jetën teme, unë jam i bedishëm. Fjallët, këshilat e babës i lëgarit në dërhyrje, njetë. Të mos për e lenë më zhvillu, si kur bëda me thonë. Mirë, pa i që është pak me eduku, nuk i të s'pëm lenë më zhvillu, për hëtë, dhije dhone, dhije bëj jetën. A nuk e shef që gjithë kush për i ndërhin jetën e vetë. Gjithë kush. Edhe ata që më spaku meritojnë më në upërzine i venjetë. Edhe më në e vjedhë shijen e jetës.
Në ndërhyn në stilin e flokve, në ndërhyn në stilin e frizurave të prejmes flokve, pastaj në ndërhyn në veshje, në ndërhyn në mbathje, në ndërhyn në dukje, në ndërhyn në shka vozisim, në shka ham, ku i krym pushimet, fa restorante të shkëp, gjitha këtu në ndërhyn. Ama baba kur sa të sënjona... Baba s'ban, pse se baba pa në ndërhyn. Mirë, pastaj kur ti ndodhë diçka, të baba. Të baba. Ose të nona vojza zakonisht. Pse se... Qaj është streha më e sigur, qaj është breni më i ngrot, edhe pastaj e kupton që kjo fjol, ose kjo ndërhyri, që aji, ose ajo i ka thonë ndërhyri, ka dolë prej lushkës të zemrës, ka dolë prej fundit zemrës. Mirë po, kjo nuk e ka kuptu ushtu, edhe ushtë mashtru prej atyre hajdutëve, të gjithë këtyre hajdutëve të cëllët në vjedhën dëshirat edhe që ka në fund. E kjo dhe më honë shumë rezekshme që duhet ta kemi parasysh, si do mos në asim musliman. Të thonë, pse ti thejmi, babës, këshillave të babës dhe të nonës, ndërhyrje, ndërsa atyre ja, qështu është trendi. Qështu, unë, disa njerëz e përmenit, Allah, unë zakonisht, kur dalë me blej diqka, ga drëve diqka, zakonisht dalë me një dy shok, i pësë dhe ata. O, qka? O, ata së lonë me zgjellë ti që dush. Ata ndërhyrje jo. Jo, sa është ndërhyrje. Ja, sa është ndërhyrje. Ata pa i ndihmojnë. Atyre nuk i dhem gjepi, sepse nuk është gjepi ti. Pastaj janë edhe me zemra janë shumë më larg se sa zemra e babës dhe nonës. Edhe po e she çfarë hajnie bashkohore modern aplikohet, ndërsa na nuk e vrejmë hiç. Bashkëtojmë tabelë. Absolutisht. Një pjesë e madhe e njerëzve që duhet mu kthjell për kësaj, duhet me dal. Mirë. E vazhdojmë edhe me një pikë të rëndësishme shumë. Përderi sa, po i shpjegojmë rënjit, është e pa mund që me i përmend gjitha po, për i prekim gjitha ka pak. Është vjedhja e fëmijëve që e përmendë më herët. Nëse sot lajmërohet që në Prishtinë është vjedhë një fëmijë, ose është zhduk një fëmijë, edhe e kanë po që e kanë marrë disa njerëz me moska, e kanë futë makinë dhe nuk dihet ku e kanë qenë. A të rëzohet krejtë Kosova? Qa do të bëhet me to? A e vrasin? A japin narkotik? A e shesin? A i marrin do një pjesë trupit? A diçka? Mirë, në regullë është okej, okay, ti që tu jemi shumë okej, okay, edhe du të mu bo marak. Dje dhe fizike. Edhe fillimisht nuk do të duhe i me ndodhke, po nëse ndodhë du të krejtë publi më mobilizu për arsye se javlen. Sepse njeri ju është ma i shtrej se gjithë qka. Njeri ju. Mirë. Ku për e vjedhin fëmijë të shpia. Në shpinë dhonë. 3 orë, 4 orë, në për rjetë, në për programe, në për emisione, në për lojra. Pastaj, ma e rrezikshme se kjo, dolin lojra të ndryshme, sfida që pëjthin, mi prej venat, me cili po rren ma gjatë për, pa ajt lëndimi vetës. Kush pëj ban këtu? Të thënë, thjesht trunin e ti e ka vjedh dikush. Edhe e ka vjedh të e pos në shpi aty. Edhe nuk lodhëm i fartë. Pse? Sepse djali është në shpe, ose vajza është në shpe, hanë me neve, pinë me neve, flenë që të ku flemi na, edhe mirështë, po trunin e ka tjetër konaj. Pastaj vëlla sjellët keq me nonën, sjellë arrogante, nuk dëgjon, nuk i merë këshillat, refuzon gjithçka. Pse? Sepse ai ka hyrë me një program tjetër. Ai ka hyrë me një program tjetër, që dikush o t'ja bo, o t'ja bo për rrëve, dikush, dikush e ka marrë zemrën, dikush e ka marrë djenjat, dikush e ka marrë trunin, edhe aje është në shpe me neve, mirë po t'u jetu dikun tjetër krejtë. Edhe banë plone pastaj, si pas asaj që i servohet. E kjo është hajni e madhe. Kjo është hajni edhe ma e madhe se me e marrë fizikisht, sepse me marrë fizikisht mobilizohet në gjithë edhe dali me kërkojmë. Tërsa këto jenë të ne vjedhë parasyve, jenë të ne e marrë parasyve edhe nuk ndërmarrë njerëz. Mosa, sa i përket se. Pastaj, është interesant që prindi lodhët duke rritë fëmijën, lodhët duke shkollu, lodhët duke mjeku, lodhët edhe lodhët. Përgatit për jetën, më një fjallë. Përgatit për jetën, mirë. Pastaj, këtë fëmijë duke me jetu si pas dëshirat dikujt, e unë përshka u lodhë? A nuk meritoj une? Që ndërhyret e mija me qenë pjesë e jetës mis, ja, të bëhon ti lodhë për këto, të bëhon ti rrete,
e harxho për to, e shpenzoj, mjekoj, e lodhu. Ke gatë dikujt. Po, domethënë mirë, po kjo duhet me jetu pastaj sipas dëshia dhe programeve dikujt tjetër. Jo. Jo, nuk s'e dërzoj fëmijën kërkujt. Po s'duhet me dërzoj fëmijën kërkujt. Për arsye se un jam lodh. Nëse dikush kish më ndërtu shtëpin, me të gjitha ato lodhjet dhe punët që i ka post, me 10 vjetë që ka punu, edhe ndërton shtëpin, e bën mirë krejt. Edhe vjen dikush të urna del jashtë, se unë du të me jetu këtu. Unë shka u lodha, ose jetë ti me një dhëmë aty, sepse unë, jo, bësë se japë shpijen kërkujtë, ti unë është me nëzirë me zarë, me dhunë, kështë diqka, mirë po, unë do të luftoj deri në fundë, sepse unë shpijen, edhe fëmija, unë përshka u lodha, unë përshka u lodha 20-25 vjetë me, dhe përhonë, në ndërtimin e fëmijës psiqik, në ndërtimin e tij shëndetësor, në ndërtimin e tij intelektual, zhvillimin e tij fizik, gjitha këto për shkak u lodha. Pastaj më dërzu dikujt domthon çau më të gatshëm, edhe çysh ti thush kë ti le të punon këtë domthon. Jo. Kjo e para. Domthon nuk është e drejtë. Nuk është e drejtë sepse çaj që po don me i marr fëmijët tonë çështu, le të na jep fëmijën e vet. Edhe le ta i bën jetën ai pastaj çu thojmë ne. Po s'pranon. Edhe pse ne do ta mësojmë sikur dvin të tëni, ne do të mësojmë që ai fillimisht më konë i dobishëm edhe më konë mirë me, fillimisht me babën e vetë. On kish me i po prind i hajrë këtu, ndërsa neve për na i nxjerrin, neve për na i nxjerrin prej asaj që ka kemi synu me i me i po. Kje para, e dyta, e para kje që është patrici e madhe kje. Lodhë të tip, ostaj na e morëm të gatshëm edhe na e dirigjojmë, ja diktojmë stilin e jetës, çka me vepru, çka me hangër, qysh me martu, qysh me jetu, qysh me i botë gjitha mirë. Unë çka u lodhë të tash? Unë pëse më latë më lodhë, pëse martë për sipër, pra ju me kry që të upë, ostaj edhe me dirigjojmë. E dyta është se na kemi përgjësi. Kemi përgjësi morale, kemi përgjësi fetare, kemi përgjësi njerëzore. Nëse i ndodhë që të fëmijës diçka, ku ka më këthy? Po nuk gjon prehen më të ngrohtë sa prehenin e nonës. Edhe prehenin e babës. Familja. S'ka mundësi me gjithë. S'ka mundësi. Për ata vajzat, e reja adoleshentët, të cilat mendojnë se janë gjendje gjithë që ka me zgjidh vetë. Edhe zgjidhjen me bo vetë, edhe me zgjidh matë mire, me kretë mirë. Pastaj, kur dështojnë fund, vinë me vajtë e nona. Isha ngutë, nuk dëgjua kështu. Pse? Pse s'ka stremat mirë, s'ka stremat sigurt, se sa baba edhe nona. Mon, këto herët avon do të bindën atë. Mon, kjo është përgjësia njerëzore. Pastaj përgjësia morale është se, më thënë, ata i kemi dhurat për dikujt. Fëmit. Sepse shko pëti atyre që Allahu së ka dhonë fëmi edhe i ka prirun nga fëmit. Mon, shka është gjendje me dhonë me posë një fëmi në dorë qoftë dhe për do ditë. Jo të në kohën, jo mor rritë me to. Mirë po, veç pak dit, ose me një prej ti t'i thonë babës e nënë. Qëka në gjendje me thonë? Gjithë qka. Dërsa neve në i ka thonë. Që do të thotë se e kemi dhurat për i Allahu të lartësuar, e dhuratët do të më rujtë. Nëse mjerë për ti mu dhurat të qka. Edhe egzistan respekti e krejtë. Më thonë, atë dhurat ka me rujtë deri sa të prishet vetë, nëse prishet. Por në rrëqe, po së prish, unë e ka me rujtë. Mas 20 djetë, 30 djetë, ka me thonë, këtë dhurat më ka dhonë shpëtimin i shoki jemi që e kom posë dëste kështë më rrëtë. Edhe që e kumë rujtë. E, ndërsa fëmijën e kemi dhurat, pastaj është përgjësia fetare. Allahu i lartësuar, është interesant që në drejtuat. O ju që keni besu, ja jo ledhin e amanu. Ku anfose kom, o ahli kom nara. O ju që keni besu, rune familjen, rune vetën dhe familjen e ju pri zjarët gjenemit. Rune. Mirë, kur tëtë Allahu bënë diqka, ajo është e mundshme, sepse si kur tishte e pa mundur, Allahu nuk tëtë bënë diqka të pa mundur. Për me rujtë vetën une, edhe familjen të në prizjarë i gjenemit, është e mundur sepse Allahu po më thret me ebo. Sepse Allahu po më thret me ebo. E sikur tishte e pa mundur, s'kish me lypë këtë Allah. Që do të thotë se, po në ngarkon me një emision shumë, shumë të rëndësishëm, ajo është me rujtë vetën dhe familjen prizjarë i gjenemit. Që do të zjarë i gjenemit? Mirë që e shpjegujmë mirë figurative. Zotin arrujtë. Kthehet dikush prej punës van, edhe sheh që është ju dijek shtëpia. Çka është kërmenia? A është kërmenia te kasaforta? Te parot? Te kirri? Apo është kërmenia te fëmijët që i ka vrana? Po kur gjobe, në domo njerit normal, kur gjësë i shkën nërmend, fëmija a janë jashtë, nëse janë jashtë, torë me hynë flokë. Torë me hynë flokë, me nëzirë. Pse? Pa më mi dijek i sërë. Edhe kështu do, edhe kështu vepran. Edhe kjo është ndjen normale e çdo prindi që e harron vetën. E harron vetën
për me shpëtu fëmijën e vet. Mirë. Domthonë, zjarri kësaj bote nuk pëlqen. Do të zot më i lon. Edhe jo fëmijët e tun. Po kushdo që tjetër, fëmijë i armikut me qen, përderisa është fëmijë, banë shërbim. Pështojnë më shumë. Pështojnë. Mirë. E pse në zjarrin e xhehenamit po i dorëzojmë me durtë tona? Zjarri i kësaj bote, zjarri i kësaj bote është shumë i butë. Krasim me zjarrin e xhehenamit. Mirë. Pse zjarri i xhehenamit më dorëzon me durtë tona? Ja dorëzojmë me durtë tona kur na heqim dorë për edukimit të tyre dhe përgjegjësisë që kemi ndaj tyre. Edhe çka? Ja dorëzojmë shtynë e hojnave. Të cilët na e vjedhin fëmijë duke qenë fëmija në shtëpi tona dhe na i vjedhin. Po, domethënë e dorëzojmë kry. Sepse ai kushdo me qenë ai nuk e ka një zemër të dhimbshme sikur se baba. Nuk i ka ndjenjat sikur se të babës. Nuk e ka dëshirën që me e pa sa më lart djalin edhe më lart se veten sikur se që e ka baba. E tash për ata Allahu i lartësuar bëhet rune, as nuk ka thonë edukoni fëmijët në këtë rast, për shembull, ose mësuan a fejnë atyre, ose pëse në dispozitë. O, shumë direkt, kaj. Rune për i zjarë me gjehenamit. Do mënë, qyshe rune për i zjarë të botës, pëse nuk për rune për i zjarë të ahiretit. A e beson ditën e gjykimit po, a e beson gjehenamin po. E gjehenami kam i djekë do njerës. E kështu që ruje vetën ti, po dhe ruje familje. Kush është familje këtu, ma i ofër sa fëmija dhe gruja? Ska. O dhe prind pastaj, varsisht dhe më thonë, rejthi, pastaj e shkon familja, shkon të uzjeru, mirë, po ma ta ofër se fëmijit nuk ka. E Allah po të ruj në ditën e gjykimit, që do të thotë se në ditën e gjykimit, kur dalim para Allahut ka me qenë pyetje, a i ke rujt fëmijit për i zjarët gjehenemit? Shumë qartë. Shumë qartë. Si kur më më dhonë mu diqka? Amanet. Amanet, edhe thu mas një avë jemar. Edhe ven mas një avë thu, që ato që ta këmë dhonë, ma këthem. Jo Allah së është punë, thash rumë. A thash rumë se vi mas një avë e marë. Edhe normal, për deri sa kom pranune me rujt ato, ti plëtsisht ki drejt më mblip logari muhe, ku e love. Pse e mure për si, për kurse rumë. E Allah i lartësuar, i thëtë këtina, a i rujt e fëmijët e tu për i zjarët gjehenemit. Po, vallah, kam qeni angazhum me punë, pastaj në telefoni rahatajke, pastaj emisionet, pastaj dëlojra, këto në i kanë humë fëmijët, këto në i kanë dëllashit fëmijët, këto qka në i kanë e vjedhë fëmijët, si kemi më fëmijët e tu. So, prindojnë, s'po e një fëmijën të. Qysh s'po e një fëmijën të? Të në reagimet i ka shumë tashpra, sjellet i ka shumë agresive, edhe shprejt i ka të rana, pse, së më pësukon fëmijët, ja, së shësën shtë i uli maj, nuk është i uli maj, ne i ka vjedhë dikush tjetër. Pse, sepse nuk jemi në nivel të këtyre përgjësive me cilat në ngarkon Allahu, Allahu i lartësuar. E për ata Allahu shumë qartë dhe shumë njërë drejt për drejt, në thotë të runi për i zjarët të gjenemit. E tash Allahu po të runi. Dikush për në thotë, homë lëni drejtët e fëmive, lirit e fëmive, pse po i detyroni, pse po i impononi fëmijët. Dhe milione pa prind hitëse. Mirë, po. Kjo së ndodhë, me lejën Allahut nuk ndodhë këto, sepse kjo popull ka ditë me i rujtë këto, këto vlera dhe këto tradita dhe ka me i rujtë. Edhe shumë kam në një bindje të forë që nuk ka kush që i ndronë këto prej njerëzve. Me lejën Allahut lartësuar, sepse kjo popull prej kur i ka përqafu këto vlera, islamin edhe fejnë edhe etiken e lartë fetare, ma nuk është gjvesh prej saj. Pa varëshështë sulmeve të ndryshme. Mirë, është edhe një element tjetër më rëndësi që këta hojna, ose këta hajdu të bashkohur, e përdurin. Edhe, na i dërgojmë fëmijët në shkollë në njërë detyrume. Sa fëmija kishë pasë sjefëmës me prish gjumin 7 ura me shku në shkollë. I dërgojmë na për kurse, qoftë gjumës, qoftë aftësimit. I dërgojmë na për sportet të ndryshme. Gjitha këto, po thuj se, formë detyrume. Pse se, për tardhme në fëmijës. A thot dikur pse pe e detyrojmë fëmijën me shku në shkollë? Për kundra zë njësës vjen shpëmija në shkollë, minëherë dhe në vrejtja, sot fëmija jëtë nuk është shkollë. Mirë, këtu nuk ka detyrim. Mirë, kur vajza ju në vendos me mbulu, me shamijen, me dëshirën e saj, këtu imponim. Mirë, pse ka erdhe kjo imponim këtu? Ka erdhe kjo imponim? Që dhe shkëllin për anë kundra të më thonë, kësë është imponim? Mirë, po pse ju e interpretëni si imponim? Dërsa në anën tjetër, shumë sene po ja imponim, shumë po ja imponim fëmijës, kërkush nuk ka thotë, pse po e qënë me zërë në shkollë? Dikush e qënë fëmijën tukaj në shkollë. Pse? Ja, se për tardhmen. Mirë, edhe shamija është për tardhmen e saj. E aqë ma te i për kur vojza e banë këto me vetë dëshirë. E banë me vetë dëshirë dhe me qef, edhe pa i ndërhyjë kërkush, mirë, po këto është imponim. Pse? Për arsye se hojnë du më nahit e shpija. Më nahi mërë të gjithë fëmijën.
Edhe, edhe s'ka me eduku fëmin si pas asoj që më në thotë Allah rrune për i zjarë gjenemi. Ta shkë pëthot më seruj. Allah pëthot rruje. Kujt kemi më dhonë logarina? Kemi më dhonë Allahot. Që do thotë se mu më interesan logaria jam tjetë mirë me Allahum, së më këti s'ka më dhonë logari. Por kundër asaj kjo dhe unë kemi më dhonë dytë logari Allahot. Edhe mjerë për qiftin e tina që farë logarie kam më dhonë Allahot. Dërsa unë kam më dhonë logari Allahot. Por deri sa une, jap logari Allahot, unë e këshuji që përputhje me mësimet e Allahot lartësuar, mu kanë edhe kjo pjesë e jetës me familjen. Sikur për shembull, je marr vesh me shefin ose me drejtorin e punës me punu. Edhe vjen një kryepunëtor aty dhe thotë, bëna çështum se bën shtoj. Thoj, unë ty s'kam dhënë logari, kam dhënë atina. Kështu që nuk më thof taj, por ndryshe shkoti te puna jote. Pse s'u jap logari ty? Unë kam dhënë logari Allahut. Unë kam dhënë logari Allahut. Pastaj a e të prum, do këtë kuhën a e kemi zotë shumë e. Mi jemi në regullë. Kështë apos që jemi përmenë edhe një element të vjedhja e dëshirave, që përne vjedhin dëshirat, është se plëtë rastën ndodhë kër njeri donë me bo punë të mira, do një sadaka diqka, shkak fjallëve të njerëzve pas ta i zbrapë. Se pëse? Shka unë do me shku në haqë. Sahert vjen haqë, e din që dhejzët a i muhabeti, shkullave, spitale, sahert ndërtojot gjamija, në gjami, spitale. Mirë, ty qëtar të karonën me në që s'kemi spital, na? Shumë në për rajunet të ndryshme, në për qytetet të ndryshme. Ndërtojot një gjami, ta këshmi një ndërtu një spital se s'kemi. Bashë që tashtë që ndërtu gjami, atë rronën me në që s'kemi spital, që 20 vjetë, Elsa, 20 vjetë mas luftës imi pa spital, ta këshmi një ndërtu një qerdhe. A, sa dhe kuptum që s'kemi qerdhe, na? Unë këta njerëz nuk janë qerdheve. Absolutisht. As nuk janë të shkollave, as nuk janë spitale, po janë kundër gjamis. Edhe janë kundër veprave të pamirësisë. Edhe don me dhonaj për ndërtimin e gjamis, po që fëmija të njën pa... A njerës më jali për spital të janë qotë, të kema shtetë. Po, është kemi spital. Po, sotë s'jemi në pa spital, spitalin, pëse s'ke marrin në ndonjë iniciativë, ose pëse s'u marrë që 20 vjetë. Mi po, veç kur të bëhot ndonjë punë e hajrit e fesë, ndonjë gjami, në haqë kur shkojnë njerëzit, besimtarët, a, jena pa spital, jena pa rrugë, jena pa... Që 20 vjetë jemi pa tu. Që do të thotë se këta munduhet me vjedhë dëshiren e njerëzve, a, po, vallaj, pari me, nuk i kemi fartaranët, hajtë e ta shtynë haqin, bo, ki dikush e shtynë haqin, ose dikush e thotë, vallaj, doshta me këpos rastet njerëzve, kone rastet njerëzve, kërëtë doshta me dhonë, po, thotë njerëzve që kjo po je përmenet modhe dhe e lash kretë. A, më nëndë. Edhe kjo vjedhë është, përshës unë du me bo mirë. Unë e du me bo mirë, mirë po nga frika se njerëzve më thënë, a, kjo për menet modhe, për me full, me livdu njerëzve dhe kështu, jo, për unë jep. Falen njerëzit nuk falen. Pastaj gjithashtu fjalët e njerëzve të cilët zakonisht njerëzit që kanë punë pak, kanë fjalë shumë. Kanë ku? Kanë ku me fol vallahi. Edhe çka del dikush me një ide, hajde t'i ndihmojmë studentët për bursa, kush ka nevojë. Me një del ai tjetër ti thotë, "Çish bë bursa, njerëzit s'kan bukë me hangër." Po mira, sot s'kan bukë me hangër apo janë moti. Ku çojë bukë aty ne? Kush po të dal? Po kryqi, edhe çka bana ki këtë tërheqe, dhe të po, vallaj, parë me mjërë. Edhe kjo jetë studenti pa bursë, edhe a i fukarohet pa bokë. Pse? Ma më parasyse, për në e vjedhin motivin edhe dëshirën për me bo punë të mira. E kjo janë këtu, do më thonë si shembuj që i përmendu, këtu hajnit, e zjatur në shtapak, po janë shumë të rënsishme. Sepse për në prejkin të gjithve. Gjithve për në prejkin. Dikan ma shumë e dikan ma pa, a më kryesoria për në prejkin, për në prejkin. Që të mdo këtë naja mujtëm kohës. Jesë e mujtëm për e shuzumë për në mirë i shalë. Hoqë, Allah ndërëvë, Allah shpërblefës. Ne do të klemi me pjesën e dytë, pjesën kontaktuese, ku ju mund të bëni pyetje në WhatsApp, Viber e Skype, numër të telefonit plus 41-44-56-9903 dhe plus 33-45-471-848 ose dërgoni pyetje tuaj tek kutit tona postare në faqet tona të internetit. Hoqë, e përgjigjet me kënaqësi, deri në 9:30 zakonisht në orar, por sipas nevojës e shtyjm pak kohën, e shfrytëzojmë pak më shumë. Hoqja për këtë punë kemi, mos ngroni me pyetje drejt për drejt, mos ngroni me pyetje përmes shkruarit. Me identitet e pa identitet pyetjet i lexojmë, edhe ju i merrni përgjigjet e duara ndër Zotin e mëndishëm. Kthehemi vetëm pas pak.